Dhe duhet të dim se nuk ka mundësi me u fitu ky xhennet derisa nuk shqiptohet fjala la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. S'ka zot që meriton të adhurohet përveç Allahu Taala dhe Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij. Nuk ka mundësi të fitohet xhenneti pa shahadetin. Qerc i xhennetit është shahadeti. Xheneti kua, nëse parashtrohet pyetja, sa është shumë e rëndësishme di ku xheneti. Xheneti mas pare nuk është në botën materiale neve që e dim. Pas vdekjes ndrohet tër sistemi material, edhe bëhet këtë një dimenzion tjetër. Qysh, për momentit kur jetojmë në varreza, që e quajmë jetën e berzahut, është krejt tjetër, dimenzion jetësor. Edhe në momentin e ringjalljes kur do të dalim në mahsher, ditën e tubimit të gjitha krijesave, është dimenzion tjetër me realitetin tonë, edhe xheneti është krejt tjetër dimenzion me realitetin tonë. Se realiteti i materjes është që e ka fillimin dhe e ka mbarimin. Do thotë kjo botë shkon, është halik, shkatruese. Kjo do të shkatërrohet. Këtë qije që shohim kanë mu shkatrua yjet e sende dhe shkatrohet. Dërsa xheneti, nimeti Allahu Taala që është dhënë atyne të cilët e kanë besuar Zotin e tyne edhe pse se kanë pa. Kjo është shumë më rëndësi. Ne besojmë Zotin edhe pse se kanë pa, kjo kon sprov për ne. E xheneti është arduha as-samawati wal ard, thot Allahu Taala, gjënësia e xhenetit është sa qijet dhe toka. Dhe ky xhenet është nalt. Biidhnillahi Taala, sipas komentimit komentatorëve të Kuranit dhe ulemave të Ahlis-Sunnetit. Për arsye se xhenemliz nuk i qilen dyrt e qilit me e qu shpirtin nalt për mu kontrollu dhe mu pranu të Allahu Taala. Që Allah e mi thonë, kthene se ka ardh i pastër së më ka bo shirk mu. Mi po në dyrt e para, për shkak në dytësire se ka bo shirk Zotin e ti, ka bo kufër, se ka ngu Allahu Taala, kthehet shpirtit e poshtë dhe e lëshën prej natit të poshtë, kjo për azabëve të para që i ndodh xhenemliz, ndërsa xhennetlin e çajnë të nalt. Dhe ulemat kanë nxjerrë që xhennetet janë nalt. Dhe gjërësia e xhennetit është sa qijet dhe tokë. Me këtë çka ka. E për me marrë vesh të se sa përshkajme të folë sa qijet dhe toka, më me dhënë hadith të Resulullahit sallallahu alaihi wasallam, cilën e përmendim çështën e akidës, por sa të po ndërlidhet me çështjen e xhenit. Largësia mes neve dhe qiell të parë, çdo që beshohem të nalt, është sa 500 vjet largësi me hec. Tash janë 500 vjet dritë, a janë eci, a janë kalërimi, për shka është fjala, është 500 vjet udhtim, që kjo e qielli i parë. Dhe vogëlsia e qiellit të parë krahasu me qiellin e dytë është sikur një hallkë e gjujtme në armë. Pastaj largësia mes qiellit të parë dhe të dytit është 500 vjet largësi, në rivajete 700 vjet largësi, gjon 500 vjet, nalt 500 vjet. Yje qini të pa, këtë e në zbukuru se qilit dynjas për këtë qilin e vogël që jemi të foq. Këtë qili i parë që është sikur një halk e gjujt me në arë. Pastaj qili i parë krahasu me dytin është sikur me gjujt një halk në arë. Ku është e në arë njëri halkën? Hajtë lype masane, ku është? Ajo halk e vogël halk, s'po foli për nëjë halk të madhe, halk që e venë gratë për me kuptu më mirë hadithin e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Dy qijet së bashku krahasu me tretin është sikur një halk e gjujt me në arë, shi që përshkajme të folë për xheneti, ku po na vjen. 3 qijet së bashku me largësi nga 500 vite dhe gjërësi 500 vite, po të vjen tash vogëlsia e saj si një halk e gjujt me në arë, 4 ndaj 5, 5 ndaj 6,
6 qije të gjitha së bashku përsëri, kur po vjen qielli 7, sikur një hallk i gjujtme në ar. Ti ku je bashkë me mua? Ti. Ne si njeri ku jemi që qatë shumë di me shoh dinin e Zotit, mos me zbatu fjalët e Zotit. Ku je para mendo vetin këtë krijes gjigante. Dhe tash më interesant hadithi. Pas 7 kat qijeve vjen det. Dhe 7 kat të qijej, të gjitha së bashku krahasu me detin, përsëri atë që kom thënë të gjenajme, po e thamë këtu ne. Këto janë sende në cilat logjika pushon. I thëjmë logjikës që rrik që tonë njëherë, se si janë këto muhabete për ty, se s'ti rrok logjika hiç. Këto janë mesele të gajbit, të fshehta, që neve për imanit e kemi, alladhina yu'minuna bil ghaib, duhet me i besu gajbit, se Allahu dhe pejgamberi alayhis salam na i ka kallëzu këto sende. Jemi të folë për një kret tjetër mesele. Të pa imagjinueshme për logjikën tonë dhe imagjinatën tonë. 7 kat qije krahasu me detin që është përmi ta, është sikur një hallk e gjujt me ndet, gjeti masane ku është. Allahu Teala xhennetit pi thot arduha as-samawati wal ard. Gjerësia xhennetit është sa kret që to qije që pishini edhe toka. Allah na mundsoft ja Rabbi më kon në atë xhennet. Dhe sa në xhennet kush ka me hy i pari? Mas pari xheneti ka dyrë. E dyrët e xhennetit janë 8. 8 dyri ka xheneti, një simbolik për anës Allahu Teala se xhenemi i ka 7, Allah ja ka bo xhennetit 8. Se ka thonë Allahu Azza wa Jall në hadith qudsi, mshira jame ka mund hidhrimin tim. Muhammed alayhis salam mas pari trokit në xhennet, pyet melaçja xhennetit, thot kush është nder, që shpysim na, subhanallah, kush është nder, kush është të trokit, dyrë xhennetit po trokitet. Para më në masë çfarë gjënësie më rada, mi po njerë ka kufinin, për që tu i tjenis. Kush është nder, thot Muhammedi alayhis salatu wassalam, i biri Abdullahut. Thot mosht urnu, mos mja qel xhennetin kurku i para teja, Muhammed ti i pari, bërëm ti hyn. Dhe hyn Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ushqimi i parë që do të servohet në xhennet çka është? Ka në hadithet pejgamberit alayhis salam që është al-hut. Hut në gjuhën arabe, na hutit i thëmë. Sa në gjuhën arabe al-hut i thuhet balenës ose çdo peshk i madh. E na herë në gjuhën arabe thuhet për të madhin, e ka kuptim të gjithë çka janë edhe përfundi të madhin. Ose do të jetë cop prej peshkut balenës, ose do të jep lloj peshkut. Po të e marr parasysh se sa han njëri në xhennet, sa han njëri në xhennet. Allah s'po muj se diçka si jam i prej lukthit. Mu vëllam lukthim dhem. Une përdori ranitall, une kom kiselin, kom une. Une, apo, neve kemi ankesat të shumëta. Në xhenet sa han njëri, ka thonë Muhammed alayhis salam, fuqia në ushqim, në pije, edhe një intimitet bashkëqortore xhenetlive është her 100. Sa hajt 100 Albana. Të më vaj, të fort. Allah i trujt. Allah i të bëvë xhennet, ja Rabbi. Sa 100. Sa hajt 100, ti shujtja jote është sa 100 vetat që hajnë edhe pijnë. E kur ta bën hesab këtë hadith, tash unë po them, Allah e dhe ma mirë. Nëse ki fuqinë 100-ve, po buvaki nuk o që di që një balen ta qesin për para. Ha! Ajtë balena për para, Allah nis me hongër ushqim të xhennetit. Xheneti është vend banim në të cilën ka thonë Rasulullah s.a.s. nuk ka lodhje. Të gjitha hadithet edhe nëse nuk kemi kallëzu son të referencën ku është në zjerë, inshallah i kemi hadithet sahiha të cilat gjatë pregaditjes të dersit sontet jemi mundu vetëm me nxjerr hadithet e vërteta nga në Rasulullah s.a.s. S'ka lodhje. Në xhenet s'ka gjumë, s'ka me flejt. Bima si bim, fare,
vjen i tekët njëri të dhe thot, Allahu Taala ka në hadith pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që një hadith shumë i çuditshëm për bujqit. Dhe thot Zotit, une po du me mjell far. Allah i thot, lyp çka du, se që po do këtu me mjell? Ja, veç mu ka tek me mjell. Po du patligjana me mjellën e. Du kastraveca me mjellën e. Du pasull, ju ka tek diçka me mjell. Gjeneti është vend i plotësimit të dëshirave. Thot Allahu Taala, walakum ma tashtahil anfus, kini me pas çka ju do shpirti, çka do nefsi yt, Allah e ka me ta dhënë. S'ka ndalesa, nuk ka. Mas pare ju kallzoj beqar. Njerëz më të këqij te Allahu Taala, ka thënë Muhamedi alayhi salatu sallam, janë beqart. Njerëz më të urrëtur te Allahu Taala janë beqart. Edhe të vdekmit më të këqij dhe më të urrëtur te Allahu Taala janë beqart. Inshallah s'disni ya Rabbi. Si ç'është. Edhe beqarkat se beqarët dhe që djetë të kokan, jo dhe beqarkat. Ju du me kry shkollën në, fakultetin du me kry, mëse në magistraturën, mëse në tërtë mërtë kur të shetë 30 vjeti ka po. Kur me bo kjo fmi, kur me rujtë shpi, kur me eduku gjenerat, e kam si mu bo profesoresh. Femna du të më arsimu, për nuk o kush me diplomu. Arsimimi po, për me njëf dinin e saj, edukimin e fmive të saj, me po jo me nejt beqar. E të sahabët, 15 vjeti ka pas djali, kur nusja o anku të vjehri, e vjehri ka shku të Resulullah s.a.s. e ka thonë, ja Resulullah, djali e ka arru nusën, s'po flam me grun. 15 vjeti ka pas aj djali, martu më konë. Nusja sa i ka pas. Matë mëdhaj si kanë marrë gratë. Pse ditën ka agjeru, natën namaz po fal ibadet, e na 15 vjet mos ja prish gjumin, sa fëmijë, culla, hala. Ne, një vend në xhennet ku vendoset vetëm harku, që kanë luftu, harkin vendin ku e kanë lënë, harku në shigjetave. Ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, është më e mirë se këtë dynjë me këtë çka ka. Veç një. Një vend, që vend i xhennetit do më e mirë se këtë dynjë. I fundit që do të dele për xhennetit, zhag, për xhename që do të dele zhag për me injën, i fundit për xhenemlive, se për xhenemlive ka që kanë me dal, që ka thonë shahadetin, ama su ka mërzit hiç për punë të ibadetit. Edhe ka hinja nej. O pastru, 1 milion vjet, 2 milion vjet, 5 milion, 50 milion, 500 milion, 20 ditë, atje vjetët nuk jo sigur këtu ne, shumë 1 milion. Për një fjalë goje, ka thonë Muhamedi alayhis salam, 70 vjet i bot haram xheneti. Për një fjalë që s'java veshin. E la më për një namaz. I fundit kur vjen Allah i thotë shkon në xhenet edhe lyp vend, hin qër, kur hin ky i duket që s'ka vend, një shumë llafe, mohabete, sande, edhe kthehet thotë ja Rabbi nuk kish vend në xhenet. Thotë Allah shkon edhe një herë, shkon edhe një herë. Jo thotë s'kish vend në xhenet. Thotë shkon edhe një herë vjen, thotë apo dën sa ka pas një mbret në dynjë, thot po bon. Ai çune mirin, kurs thot, ja për shumë dha. Sa një mbret? Po hajt bon. E i thot Resulullah sallallahu alaihi wasallam, thot Allahu Taala, tregon Resulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah i thot edhe çaq, 5 herë. Sa ka pas një mret? Bon. E i thot edhe 10 herë qash po t'ja pra. Në hadith tjetër, i jep sa kret dynjoja dhe 10 herë sa kret dynjoja. I fundit në xhennet e ka vendi sa 10 dynjoja. Edhe i thot Allah Taala, thot ti a i gara po bën me mua zota, u antel melik, ti e sundus, a i gara me mua, sa 10 dynjoja. Unë i fund me zi pështova, ti mu për mirë sa 10 dynjoja. Edhe ka kesh Resulullah s.a.s. Edhe ka tregu se dhe Allahu Taala ka kesh me robin e ti, edhe ja jep të fundit në xhennet, ja jep kret gjithë atë vend që ja ka preptu. Sa 10 dynjoja i ka i fundit, i cili ka me u fut në xhennet. Në xhennet s'ka namaz, në xhennet zeqat s'ka, në xhennet haq s'ka, në xhennet pun s'ka, gjihad me ka. Ki me nejtë karshi.
Në xhenet ka veç llafe, e kundërta asaj që sot janë të bëmë musliman të sot na kemi llaf, punë s'kena, na bërë ma vetë partja na. Hajde me rrim bëjmë llaf, bëjmë ma vetë, mëre zot, po heshem i shko xheneti. Ma punë për xhenet neve, s'kena marak me bo punë, se lodhemi na. Me fal namaz, me qunë sabah, me fal namaz natës, me lexu Kur'an, me dhonë prej gjepit, me ndihmun këtë din, me dhonë hedije dikuj një libër, me dhonë dikuj një... Neve këtë, s'kemi qef. Ndërsa në dënjo punët, bin, fjalt, në besin, dhe vazhdimisht përkujtohet emni Allahut Azogja. Kush ka me bo izmet? Gruja, jo gruja, his ka me pënuan ana. Hiq! Ani burri pra. Ama burri më mëzvet. Kush? Allah Ta'ala në ka kalzu që jenë wildan, pasane ghilman, janë do djelmoshët të gjennetit të cilët kanë me shërbyje me tasat arit edhe të argjendit. Muslimant kanë menajt në për koltuqet e tyne edhe veç kanë me bo muabet, mutekabilin. Mutekabilin, pse, më fesirët e kanë komentu, pse, mutekabilit që kërshi. Kërkush për mi kërkon s'ka më konë për mi, në atë shkallë gjennetit. Kërkush s'ka me këtu shpinën. Po kretë kanë më nejtë si një zemër. Edhe interesant kanë me bo muhabet në gjennet. Po të kujtojt më rëvla që është mesele. Kanë me na u kujtu meselet, inshallah dhe që kjo me gjithisi, ja rabbi na kujtojt, ja rabbi. Po të kujtojt që është ne. E pas e thët, po të kujtojt filoni që në thëj kënive, hajde me filon datën 24 dhe 26 qershor, në Shadërvan ka muzik, da gara. Po të kujtojt ku na thiri jaj. Mos shkoni sa haram e kini. E nas shkum, se hoxha tha mos shkoni se haram e kini në angum hoxhen, edhe nuk shkum në atë haram, po më rënime, shkojmë më rikëshirim ku janë ata ne. Në një qëtash, unë e po imaginoj një dialog, për që to janë dialogjet e gjennet live. Edhe pysin, mëre filone, përse mi to e po në gjennet, gjallidajs nuk ka, vlavi sa, aj sa, ky sa, shoki sa, aj profesorat besi kena që në mësoj që është njëri për majmunit, ku i kena ata, lip, mëra të shoqën e klasës se kena që i qirke kom të i qirke gjyks, lip, kum i lip? Allah Ta'ala e hap perden e gjehnemit, edhe shkën gjennet lit me full me gjehnem lit, edhe i thëjnë, madha selekekum fi sakar, qka ju qiti juve në gjehnem, qërë ajete që flasë për gjennetit keme të shumëta, po më përshka kosa për di që jem të zgat, së në kom përmend ajetet, së kom lezu shumë pak, po jënë të shumëta ajetet, dhe këtë librin e Ibn Qayyim el-Jauziyut që me lezu për gjenetit kisha më johë propozu të gjithve në gjë shqipe ka qenë botim në Shqipëri një liber i gjelbet nuk e di auri botu që tash botim i ri është shumë jashtëzakonisht liber i vlefshëm edhe i mirë edhe shkojnë edhe bisedojnë me xhenem lit anëne shkojnë edhe folin me xhenem lit edhe xhenem lit ku t'i shohin këta ju thëjnë kalu lem nëku min el musallin o s'kena fal namaz bre o e vlad bre ti pështove bre unë e meta o e bia e me ti pështove unë e meta nona, baba, subhanallah qëfar takimi mes e vladit edhe nonës mes prindit edhe e vladit kanë mu pa kam i fol djali babës kam i fol gruja ish burrit të saj burri ish grusës ti kanë me fol qa u bo o s'kom fal namaz o ama kunna nut e mul miskin o s'kem dhonë fukarave si kem dhonë i shishim kur si kem dhonë as zë qatë si kem dhonë akrabave as kojshive, as nevojtarve hes kem dhonë nime Allah i na prun që tu ku jemi pënda e jona është atë dit mës mi pa dashnit tonë mi pa gjenem lit po inshallah se në familjes tonë me bo qka me bo me pështu burin me bo qka me bo me pështu grun me bo qka me bo me pështu prinin me bo qka me bo me pështu e vladin ku anfusakum wa ahlikum nar thot Allahu Taala ju që keni besuruni vetëm dhe familjet e juaja prezant me xhenemin me bo qka me bo mas pari vetë me fitu wasari'u ila maghfiratin thot Allahu Taala dhe nxitonin falën e Zotit tuaj nxitoni për me hyrë në xhennet bani punë për me u fut në xhennet e në gjennet knaqësi e gjithë knaqësive është kur Allah i pyet gjennet lit edhe ju thot o gjennet li a jeni rahat e Rabbel Alemini kam i pyet gjennet lit kam i thon o rabt e mi
A jeni të knaqëm, e kanë me thonë o Zot, po ku mos më ka një knaqëm që na ke dhonë, po cili s'është i knaqëm? Fatur s'po të vjen kush me të lyp, shefi s'po do të hali se ka shteperin 10 natës me shkarku. Kush s'po të lëd? Gratë mashallah janë ratu, s'po funin bla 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 bla. Dhe ajo mesele me të ratu gruja në xhenet. Elhamdulillah. Fëmijët po ngojnë, mashallah. Xhenet mo. Xhenet. Gra na ke dhonë, me hongër bollët. Gra po, Allah. A ne qau bo që tash? A do ne ala ma mirë, po ku ka mu ma mirë se që kaq? Ku ka mu ma mirë? Thotë Allahu Teala, po qëni një herë kryt e jujtë analt. Qëni kryt? Kur ngrisin kryt e tyne, Allah në mundësof, të Zot në mundësof këtë moment, e shohin gjemalin e Allahu Azza wa Jall. Bukurin e Allahu Teala. Wujuhun yawma idhin nadira. Ditët e tyne, ftyrat e tyne janë të gëzueshme, thot Allahu Azza wa Jall. Në këtë dunja, non stop, momentet caktuar keshëm, po gjithnjë kemi mërzi. Ftyrat e xhenetlive sa e të këshyrish janë të gëzueshme. Gëzime kanë, gjithë, se gjithë një metë. Dhe rabbiha nadira, se janë të i këshyrë Zotin e tyne. Ajo është momenti kulminant i knatësisë, gjitha knatësive, shiqimin Allahun Azza wa Jall.